Nga treguesit se je i lidhur me Allahun xhelle ue ala është lutja e shpeshtë Allahut xhelle ue ala për gjithçka. Njerëzit e lutin Allahun xhelle ue ala kur janë në situata të vështira, kur janë në momente shumë kritike, o Zot ndihmona. Mirëpo për shembull, për shembull, a ju ka ndodhur me lut Allahun xhelle ue ala kur ki me shku në një vend edhe ndoshta nuk ka parking. O Zot mundësoma me gjet një parking. Dikush thotë, për këta, jo për kaq, edhe më thjesht se kaq. Pejgamberi më ka përmend që ta lutim Allahun xhelle xhelaluhu shumë, ngase ai don që ta lutim shumë. Madje edhe për një këpucë të shkyer apo një nalle që i është këputur fija. Lute Allahun xhelle ue ala. Madje të nderuar, ajo që shpërfaq hala ma shumë fuqinë e kësaj lidhje është kur ti e lut Allahun xhelle xhelaluhu për adhurimet. Nuk e lut Allahun xhelle ue ala veç për vështirësitë, për aspektin material, që shumica e njerëzve kështu e lutin Allahun xhelle ue ala. Kur smuret, e lut Allahun për shërim. Kur ka probleme, e lut Allahun për rrugëdalje. Kur ka varfni, e lut Allahun për pasurim. Ama gjitha janë të kësaj dunjaje. Me lut Allahun xhelle ue ala që Allah me të bo nga ata që e falin namazin qysh duhet. Me lut Allahun xhelle ue ala që Allah me ta mbush zemrën me ndjenjë të mirë për Allahun xhelle ue ala. A ndodh kjo? Shumë rrallë. Kjo me kuptu se lidhja nuk është e fuqishme. Besimtari e, e lut Allahun xhelle ue ala për çkado që ai ka nevojë, edhe për, për më të thjeshtën të mundshme. Mirëpo, ajo që e kryeson agjendën e kërkesave të besimtarit në raport me Allahun xhelle ue ala është kush? Adhurimi i tij. Adhurimi i tij, o Allah, më bën nga ata që e falin namazin, nga ata që e përjetojnë namazin, mu dhe familjen time. Kështu luteshin pejgamberët. Rabbi xh'alni mukime sala, wa min dhurrijeti. O Zot, më bën nga ata që e falin namazin, edhe familjen time.